shkruan Brad Stephens, New York Times. Pes fjali për mbledhin luftën e Ukrainës, situatën që ndodhe tani. Rusve po umbarojnë armët e drejtuara me sakci. Ukrainasve po umbarojnë municionet e kohës sovjetike. Botës po imbaron durimi për luftën. Administratës Biden po imbarojnë i detë se si da realizoj atë dhe kinezët po shikojnë. Mungesat e Moskës me arsenalin e saj, të cilat kanë qenë të dukshme në fushën e betejës për javë të tëra, janë shkak për lehtësim afatgjatë dhe tmerr afatshkurtër. Lehtësim sepse makina ruse e luftës për modernizimin e së cilës Vladimir Putin shpenzoi shumë, është ekspozuar si një tigër letraj që nuk mund ta sfidonte seriozisht NATO në një konflikt konvencional. Tmerr sepse një ushtri që nuk mund të bëjë një luftë të teknologjisë së lartë, relativisht të ulët në dëme kolaterale, do të zhvillojë një luftë të teknologjisë së ulët, tmerrsisht të lartë në dëme të tilla. Ukraina, sipas vlerësimeve të saj, po vuan 20.000 viktima në muaj. Në të kundërt, SBA-t pësuan rreth 36.000 viktima në Irak gjatë 7 viteve të luftës. Me gjithë guximin dhe vendosmërinë e tij, Kievi mund të mbajë, por jo të mposht, një fqinjë më shumë se trefishin e madhësisë së tij në një luftë rënimi. Kjo do të thotë se Ukraina duhet të bëjë më shumë se sa të ngadalsoj ushtrinë ruse. Duhet të thyej shtyllën kurrizore sa më shpejt të jetë mundur. Por kjo nuk mund të ndodhë në një luftë artilerie, ku Rusia mund gjuajë rreth 60.000 preda në ditë kundër rreth 5.000 që ukrainasit kanë thënë se mund të zbresin. Sasia, siç thuhet, ka një cilësi të vetën. Administrata e Bidenit po i siguron Ukrainës raketahedhës dhe municione të avancuara, por ato nuk po arrin aq shpejt sa duhet. Tani është momenti që Joe Biden t'i tregojë ekipit të tij të sigurisë kombëtare atë që Richard Nixon i tha të tijve kur Izraeli po tërhiqej nga humbjet në luftën e Jom Kipurit. Pasi pyeti se çfarë armësh po kërkonte Jeruzalemi, presidenti 37 urdhëroi stafin e tij që ta dyfishonte atë, duke shtuar: "Tani largohuni dreshin nga këtu dhe kryejeni punën." Urgjenca për të fituar së shpejti ose të paktën për të tërhequr forcat ruse në një front të gjerë, në mënyrë që të jetë Moska jo Kievi ajo që kërkon paqen, shtohet nga fakti se koha nuk është domosdoshmërisht në anën e Perëndimit. Sanksionet ndaj Rusisë mund të dëmtojnë afatgjatë kapacitetin e saj për të rritur, por sanksionet mund të bëjnë kaq shumë në afat të shkurtër për të dëmtuar kapacitetin e Rusisë për të shkatruar. Të njëjtat sanksione caktojnë gjithashtu një taks për pjesën tjetër të botës dhe tarifa që bota është e përgatitur të paguajë për solidaritetin me Ukrainën nuk është e pakufizuar. Mungesa kritike e ushqimit, energjisë dhe plerave së bashku me ndërprerjet e furnizimit dhe rritjet e çmimeve që pasojnë në mënyrë të pashmangshme, nuk mund të mbahen përgjithmonë në shoqëri demokratike me tolerancë të kufizuar ndaj dhimbjes. Ndërkohë Putini duket se nuk po paguan asnjë çmim të madh, qoftë në të ardhurat e energjisë, të cilat janë rritur fal rritjes së çmimeve, apo në mbështetjen publike gjithashtu në rritje fal një kombinimi të nacionalizmit, propagandës dhe frikës për luftën e tij. Duke shpresuar se ai mund të vdesë së shpejti nga çfarëdo sëmundje që mund ta shqetësojë, a është Parkinson, një kancer i gjakut apo thjesht një kompleks Napoleoni, nuk është një strategji. Çfarë mund të bëjë më shumë administrata Biden? Ajo duhet marrë dy rreziqe të llogaritura bazuar në një zbulim konceptual. Rreziqet e llogaritura së pari, siç ka propozuar admirali James Stavridis në pension, SBA-t duhet të jenë përgatitura për të sfiduar bllokadën detare ruse të Odesës, duke shoqëruar anijet e mallrave drejt dhe nga porti. Kjo së pari do të thotë që Turqia të lejojë anijet luftarake të NATO-s të kalojnë tranzit në përngushtica turke në Detin e Zi, gjë që mund të sjellë disa lëshime të pakëndshme diplomatike për Ankaran. Më e rrezikshme mund të rezultojë në takimet ngushta midis NATO-s dhe luftanieve ruse. Por Rusia nuk ka të drejtë ligjore për të bllokuar portin e fundit të madh të Ukrainës, asnjë të drejtë morale për të mbajtur produktet bujqësore ukrainase, të mos arrijë në tregjet globale dhe nuk ka fuqit mjaftueshme detare për të luftuar marinën e SBA-ve. Së dyti, SBA-t duhet të konfiskojnë rreth 300 miliard dollar në asetet e bankës qendrore ruse, të mbajtura jashtë vendit për të financuar nevojat ushtarake dhe rindërtuese të Ukrainës. Për herë të parë propozova këtë në fillim prillit, dhe Lawrence Tribe dhe Jeremy Lewin i Harvardit shtruan një çështje ligjore bindëse disa ditë më vonë në një esej të ftuar të Times. Administrata ka këmbë të ftohta me arsyetimin se mund të shkelë ligjin e SBA-ve dhe të krijojë një precedent të keq financiar që do të ishin argumente të mirë në rrethana më pak të vështira. Tani për tani ajo që nevojitet urgjentisht është lloji i pengesave financiare ndaj Rusisë që sanksionet e tjera nuk kanë arritur ta shkaktojnë, që na çon në përparimin konceptual. Lufta në Ukrainë do të ketë një efekt më të madh në Azi se sa në Europë. Administrata mund të qetësoj veten se ka gjakosur mjaftueshëm ushtrinë ruse që nuk do të pushtojë së shpejti askënd tjetër. Kjo është e vërtet për aq sa shkon. Por nëse lufta përfundon me Putinin në pushtet,
shtet dhe Rusi në zotrim të 1/5 të Ukrainës, atëherë Pekini do të nxjerrë mësimin se agresioni funksionon dhe ne do të kemi një luftë për Tajvanin, me numrin e tij dërmues njerëzor dhe ekonomik, shumë më shpejt se sa mendojmë. Përfundimi, lufta në Ukrainë është ose një prelud ose një finale. Presidenti Biden duhet bëjë edhe më shumë se sa duhet për të siguruar që të jetë kjo e fundit. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.